kam shumë vezvese kur marr gusl, ndodh që e bëj deri në 3 herë dhe akoma kam dyshime se përsëri, se kam frikë që nuk më pranohen, nuk ka arrit ujë dhe nuk më pranohen më pas adhurimet, mbas guslit. Ç'është gusli? Larja e përgjithshme e trupit, dushi. Muslimani ka raste që obligohet të lahet gjithë trupi i tij. Ky thotë lahem 1 herë, 2 herë, 3 herë, po prap kam dyshime. Ky duhet më u vizitu. Duhet më shku ke një doktor, neurolog ose psikiatër, sepse mund të ketë probleme në sistemin qendror, mendor. Sepse nuk është normale që njëri të lahet gjithë trupin e tij dhe pastaj të dyshojë. Për këtë arsye, cili është ilaçi më i mirë i njerëzve që kanë fiksime të tilla, ti bëjnë një herë gjërat. Pra ky rasti duhet të lahet vetëm një herë. Kur të marrë abdes, duhet të marrë abdes vetëm nga një herë gjërat. Pse? Sepse ky duhet ta luftojë të keqen me armën e vet. Përndryshe, tani thot 3. Ase i 6 muajsh thot lahem 5 herë dhe më duket sikur akoma jo. Mas 2 vjeç lahem 10 herë dhe më duket sikur akoma jo. Dhe mas 10 vjeç ky rrin nga mëngjesi deri në drekë duke bërë gusl. Pastaj nga darka deri në mëngjes duke bërë gusl, edhe ke spitali nr. 5, klient i rregullt.